Me kanë jeton këtu, Lumëturia? Me burrin edhe me tre fëmijë. Qysh jeni tu jetu? Me jetu qështu veç me social, me shtesa, ka pak kush po na ndihmon. Jo, nuk kanë shkollë për shkak se po na bjen me ndru banesat shumë, edhe nuk po mujmë me regjistru njëherë. E pse po ju bjen me ndru banesat? Se jo po na qesin jo diçka edhe s'po mujmë me rahatu kërkun njëherë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Istogut, saktësisht në fshatin Gurakoc. Kemi ardhur me e vizitu një familje pesantashe, po shkojna p'ja trokasim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Përshëndetje. Qysh je? A je mirë? Mirë, alhamdulillah. Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit shumë. A mundesh m'u afru edhe pak? Puna mikrofonit. Po. Qysh e ki emrin? Lumëturie. Lumëturie. Mbiemrin? Kameraj. Kameraj. Po. Me kanë jeton këtu Lumëturie? Me burrin edhe me tre fëmijë. Burrin, tre fëmijë. Po. Çfarë moshe ki? 25. Burri sa i ka? 34. 34, a është tu punu diçka? Veç privat qështu kush ta thirr diçka. Privat. Po. Këtu banesa është e juja? Jo, është me qira. Me qira. Po. Sa pagun në qira? 150. 150. Fëmija, çfarë moshe kanë fëmija? I madhi i ka 7, i dyta 5 edhe i treti i ka 2 e gjysë. Okej, domethonë veç i madhi është në shkollë, a? Jo, nuk kanë shkollë për shkak se po na bjen me ndru banesat shumë, edhe nuk po mujmë me regjistru njëherë. E pse po ju bjen me ndru banesat? Se jo po na qesin jo diçka edhe s'po mujmë me rahatu kërkun njëherë. Mhm. Sa paguni qira këtu? 150. 150. Qysh jeni tu jetu? Me jetu qështu veç me social, me shtesa, ka pak kush po na ndihmon. Mhm. Me mundësi qështu. Na jeni të Istogut jeni, a? Jo, na jena konë Pejës, mm -hmm. tash jemi dërë në Istog. Në Istog. Po. Burri s'paska punë të rregullt diçka, a? Jo, veç kush ta thirr diçka. Jo. Që sa jeni këtu në këtë banesë? Tash jemi këtu që dy javë. Që dy javë. Ku jeni konë ma herët? Jemi konë qëto te një farë banesë relaksi, po aty kemi dalë se jemi konë kolëm, e mm -hmm. krejt kështu poshtë, pa dritare, pa kurgja, edhe nuk ka dashë me dalë prej aty. Po. A po e ndihmon dikush a jo? Vagoj me thënë drejt kërkush. Veç do shok burrit ka pak, kush pe njeh, po na ndihmon jo me do ndihma, jo me diçka. Kështu diçka jo. E dare a po keni me hangër me pi? Po krejt me social që po mundem me rrethu me qëto shtesa. Kush po na ndihmon. Sa e merrni socialin? 150, ama që 3 muaj nuk e kam marrë, nuk na ka dalë, nuk e di pse. A s'ju ka dalë sociali? Ja, nuk na ka dalë që 3 muaj. Mhm. Kështu dikush që ju ndihmon rregullisht s'keni? Jo. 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 E për ça jeni tu hik keq ma së shumti? Vallai, kështu për me hangër me pi që thonë njeri nuk hik keq, po ma shumë për një shpi. Se po na vjen shumë shpesh me ndru shpijat. Në komuna keni... 3-4 muaj, po na vjen me ndru. Në komuna keni lyp ndihmë diçka? Jemi komunë, jemi kanë social, kërkush nuk merr parasysh hiç. Jo. Jo. Mhm. Burri ça po punon ai kur diçka ndërtim kështu a diçka tjetër? Jo, jo, burri punon veç kush ta thirr privat, jo me i dru m'ja palu mi qa ose me pastru një oborr diçka. Po. Zoti ju ndihmoftë. Amin. A mundesh qëto me e çel? Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë, Baba Jush. Edhe me hangër me pi e kemi ble. Faleminderit shumë. E inshallah njerëz që kanë me pa videon kanë me ndihmu. Faleminderit shumë, Allahu ju shpërbleftë juve edhe të gjithë ata që. Amin. A thoni një numër telefonit për ata që dojnë me ndihmu? Thuje. 049 808 Okej. 273. Okej. Hyn mrena pak kallzoja ku jetoni. Mandej vjen mrena shumë. Këtu është banjo. Këtu e kam sallonin. është një dhomë. Që kjo dhomë qëtu. Edhe qëtu është si një farë shpojë, si kush e ma shumë.